kërkuesën e Zotit Xhelel Xhelaluhu, sot do të ndalemi me dy emrat e Zotit që kanë paraforsisht kuptim të njëjtë ose rrahin tek i njëjti kuptim, dhe me shpresën e Zotit Xhelel Xhelaluhu do të ndalemi më pas tek efektet dhe se si këto emrat e Zotit ti përdorim në lutjet edhe në duat tona, sepse qëllimi prej mësimit të emrave të Zotit është t'i kthesh në jetë, pra të ndikohesh dhe të ndikohet jeta jote, sjellja jote me këto emra të Zotit ose prej këtyre emrave të Zotit, dhe më pas këto emra të Zotit ti bësh si ndërmjetësues ndërmjet teje dhe Allahut kur ti lutesh Zotit Xhelel Xhelaluhu për hallet dhe problemet që ti ke në jetë, qofshin hallet dhe problemet të kësaj bote apo hallet dhe problemet të ahiretit. Emri i parë është emri Es-Selam. Emri Allahut Es-Selam. Ibn al-Qayyimi në një moment kur trajtonte emrat e Zotit thoshte: "Dhe ky emër është emri më i merituar i Allahut Xhelel Xhelaluhu." Që do të thot emri më i merituar? Thot me kuptimin që jep kuptimin më të sakt për Allahun Xhelel Xhelaluhu. Prit se kjo emre, selam, është pjesë e jetës tonë. Dhe këtu ne kuptojmë atë urtësinë e fjalës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur ka thënë për emrin e selam, çfarë ka thënë? Haballahu an yakuna ismuhu fil ard fa huwa as-salam. Deshti Zoti që një nga emrat e tij ta lërë në tokë, në mesin e njerëzve. Ai emri është As-Salam. Prandaj përhapeni, shpërndajeni sa më shumë selamin mes njëri tjetrit dhe ndër njerëz. Që ka emri thot Ibn al-Qayyimi, i cili tregon më së miri për Allahun Xhelel Xhelaluhu. Atë emri As-Salam, çfarë nuk kupton? Emri As-Salam vjen nga selame, që do të thot përdorë dhe shqip selamet, i paq më, jo me kuptimin e paqes, është prej domethënieve, do të vimë vonë, por se në esencë nën kupton i paqëm, që do të thot i përkryer dhe i përsosur, i paqëmë nga çdo emet, nga çdo gabim, nga çdo mangësi. Kështë këtë bësh me një Zot i cili në qënjën e ti është i paqëm, patmeta, i përsosur, i përkryer. Në veprat e ti, çdo gjë që aje ka bërë është e përkryer, e përsosur, e paqme, s'ke ku të gjesh gjë. Në veprat e ti, në cilësit e ti, në qënjën e ti, subhanu wa ta'ala, në emrat e ti, në atributet e ti, çdo gjë që ka të bëj me Zotin, është e përkryer, e përsosur. Por këta është syrë, thot Ibn al-Qayyimi, Zotin Mëshiroft, është emri më i merituar, pra emri që të regon, nëse do me ditë që është Zotit, dhe si është Zotit, Zotit, kupton mirë këtë emër të Zotit. Pra këtë bësh me një Zotit cili është i përkryer, absolut, i përsosur, i paqëm, larg dhe i lirë nga çdo emet. Kuptimi mirë i këtij emri e çon besimtarin të njohë urtësitë e Zotit Xhelel Xhelaluhu. E çon besimtarin që të njohë madhështinë e Zotit Xhelel Xhelaluhu. Kuptimi i mirë i këtij emri e bën besimtarin të qetë në përzgjedhjet e Zotit të tij. Pse? Së është e pa mundu që ky Zot të gaboj apo të bëj diçka që nuk është e duhura. Çdo gjë që ai bën është e përkryer. Çdo gjë që ai përzgjedh është e përkryer. Çdo gjë që ndodh në bazë të një urtësie të përkryer të Zotit Xhelel Xhelaluhu, sepse ai është Es-Selam. Është i paqëm, është larg, i pastër dhe i lirë nga mangësitë.
Atër kjo është Zoti me cilin ti ketë bësh. A e kupton ti sa i dobët, sa i vogël, sa i lodhur është njeriu përballë këtij Zoti? Sepse çdo gjë që ka të bëjë me njeriu, të që rrethon njeriu, dhe që ka të bëjë me këtë botë dhe me botën tjetër, që funksionon në bazë të një ligji perfekt, të përsosur, të përkryer, ka të bëjë me emrin e Allahut Es-Selam. Ti a je me këtë Zot kaq i rregullt apo jo? Ky Zot është kaq i rregullt me krijesat, kaq perfekt me krijesat, saqë çdo gjë është në vendin e vet, në kohën e vet, në mënyrën e vet, çdo gjë është e përkryer e përsosur. Ti faktikisht me këtë Zot si je? Zemra jote si është me këtë Zot? Punët e tua si janë me këtë Zot? Fjalët e tua si janë me këtë Zot? A je përshtat ti ndopak në jetën tate me këtë Allah, i cili është i përkryer i përsos, larg çdo tmete? Nëse njeriu në një moment caktuar të jetës mahnitet dhe mbetet i mahnit përballë krijimit të Zotit në këtë botë. Nëse njeriu në moment caktuar mediton në mrekullinë dhe madhështinë e Zotit ditën e gjykimit, s'është asgjë kjo botë përballë ditës së gjykimit. Nëse njeriu mbetet përballë xhenetit dhe mirësive të xhenetit i mahnit. Nëse njeriu mbetet përballë xhehenemit dhe drejtësisë Zotit në xhehenem i mahnit dhe i habit. Ky njeri si është me Zotin e tij? A mendon vallë njeriu se me fjalët e tij apo me veprat e tij, qofse nuk janë ashtu siç është ai vetë, mund t'i pranoj Zotit Xhelaluhu? Jo vallahi. Zoti nuk pranon prej veprave vetëm sa të që është më e mira. Emri i dytë është emri i Allahut At-Tayyib. At-Tayyib, që ai rreh në të njëjtin kuptim të emrit As-Salam. At-Tayyib do të thotë i miri. Thotë për jamin sasem në një hadith, inë Allah të barëk vë ta'ala tajib, o la e këbelu illa tajiba, o inë Allah e mërë al-mu'minin e bima e mërë bihi, al-mursalin, kalë Allah të ta'ala, ja i juha rrusulu, kullu min tajibati, ma razaknakum, o shkuru lillahin, kuntum i jahu ta'am budun, o kalë, ja i juha lëdhina amenu, kullu min e tajibati, thumë dhekër e rëgjule, ju tilu sefer, esha'athe agber, يمد يديه إلى السماء فيقول أي رب أو يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب له كي أمري زوتت الطيب أشبر من نيه حديث حديثي أشت حديثي نيور طب يا ميسا سم الله يمضروار أشت طيب الله أشت إمير ما قبتي من إبر كريور دي إبر صوصر ولا يقبل إلا طيبا الزوت نوك برانون vetëm sa atë që është e mirë për kryer dhe për sosëm. Allahu i ka urdhëruar besimtarët me të njëjtën gjë që ka urdhëruar profetët. Ju ka thënë profetëve, o ju pejgamber, ushqehuni prej të mirave që ju ka dhënë Zoti dhe vetëm Allahun falënderoni. Dhe ju ka thënë besimtarëve, o ju që keni besuar, ushqehuni me ushqim të pastër halal. Pastaj pejgamberi përmendi një burr i cili ishte në një udhtim të gjatë, me flokë të shkapërdredhura, me rroba të pluhurosura, e që duart i zgjaste nga qielli dhe thoshte, o Zot, ishte ushqyer me haram, ishte veshur me haram, jetonte në haram, e ku ti përgjigjet Zoti lutjes ti? E ku ti përgjigjet Zoti lutjes ti? Kanë thënë emri Allahut At-Tayyib, pra ky emri i bukur i Zotit At-Tayyib, ne pavarësisht se e përkthejmë i miri, po faktikisht kanë thënë nën kupton i miri, i përkryeri dhe i përsosur nga çdo emet. Që do të thotë, nuk mund gjesh tek Zoti, tek punët e tij, tek veprat e tij dhe tek sjelljet e tij diçka që nuk është e mirë. Çdo gjë është e mirë. Po mirë realisht ka gjëra që janë të këqija në jetë, apo jo, për shumë smunja, vdekja,
fatkesit, helmi, armët, shkatrimit mas, për shembull, e tjere tjere. Realisht, në një këndë vështrim të janë të këshia, po të këzoti nuk janë të këshia. Ata janë të këshia për ne, po realisht të këzoti nuk janë të këshia, pse me smundjen, ku shëti sa më ka të falen, me vdekjen, e dikuit ku shëti sa njërës u dëzohen, me luftrat, kush e di sa njërës futën në xhenet pa hesab dhe pa llogari, që po mos të ishin, s'ka pas për të ndodhë kur një gjë e tillë. Kush e di sa tjerë, kthehen në fe dhe në besim për shkak tyre, se kanë pasur gjithë shka, me dynjat pa vlerë, e bon shka këto lufta që njërës të tjelohen, të tjelohen, të vinmen, e të kthehen në fe dhe në besim, të kërkën vendosin e shëriatit në togë e tjere. A është e dhimshme vdekja e fëmijës, vallaj, nuk ka më dhimshme se sa vdekja e fëmijës. Mirë, po nëse njëri e kalon me durim, çfarë fiton? Xhenetin. Për këtë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wa sharru laysa ilayka." Ti o Zot kur nuk bën keq. E keqja Zoti im nuk është tek ti. Dakor, kjo ka të bëjë me Zotin, punët e tij, veprat e tij, ai vetë është i miri, i përkryer dhe i përsos. Po me ne absolutisht, ne duhet jemi të këtill, nëse duam që ky Zoti i pastër, i mirë, i përkryer dhe i përsos, të na pranon. Ose për ndryshe, nuk pranon. Kështu që nëse falesh, falu mirë. Në jetën duhet ta kesh të mirë dhe të pastër. Ne adhurojmë Zotin me qëllimet, po adhurojmë Zotin edhe me mjetet. Ti nuk mund të thuash valla, unë kam qëllimin e mirë. S'mjafton kjo. Duhet jetë edhe mjeti që të çon të ky qëllim i mirë. Sepse po mos ta adhuronim ne Zotin edhe me mjetin, atëherë i bite që të hapeshin rrugët e kujt, e çdo bidati, e çdo gjunaj, asë kam mjetin e pastër. Jo, mërë Zotin, nuk mjafton. Mjeti i pastër do të thot edhe mjet i pastër. Qëllimi i pastër, qëllimi i mirë nën kupton edhe rrugën e mirë që të çon të ky njet. Dhe se ne si muslimani jemi kundër parimit, qëllimi justifikon mjetin. Absolutisht. Qëllimi dhe mjeti duhet jenë të dyja të pastra, të mira. Ose për ndryshë nuk të pranon Zoti. Tha dikush unë du me fut lek në bank. Po pse? Tha unë du me fut lek në bank që lekët që marë prej kredis, të bëjmë xhamia, të bëjmë shkolla, të bëjmë verbat mija. Jo mërë Zotin. Pse? Se Allah është i pastër vetë. E nuk e pranon Zoti atë që nuk është e pastër. Kështu që çdo gjë që bën njeriu duhet të jetë e pastër, duhet të jetë e përkryer, duhet të jetë e mirë. Ose përndryshe Zoti nuk e pranon. Pse? S'ka nevojë Zoti. Pse po që e pastër ka nevojë për të, prapë s'ka nevojë. A më i ka vënë kusht që tek Zoti nuk ngjitet vetëm sa ajo që është e pastër, e përkryer dhe e përsos. Për këtë arsye kanë thënë dietarët, kuptimi i mirë i këtyne dy emrave të Zotit, selam, es-selam, edhe tajib, e bon besimtarin që tjetë i kulluar një. Pse gjdo lloj turbulire në raportet me Zotin, e hum Zotin, gjëlle gjëlalu. Për këta është ty është thënë në islam, kërkohet qëfar cilësia. Nuk është kërkuar sasia. Për këtë arsye e tham dhe të kemi e selam, atë që ta bësh, bëj e mirë. Ke për të falë namaz, të rekat, falë ato, të rekat, mirë. Ke për të marë abdes, marë abdes mirë. Ke për dhonë zëqatin, i për mirë zëqatin. Që të thot me dhonë zëqatin mirë? Të zgjedhësh të mesmen. Ta japësh me edukatë. Pa i njëru, pa e përmen, do të bësh haxhin, bë haxhin më të mirë, në mënyrën më të mirë, që nuk kupton një form haxhit caktuar, që nuk kupton haxhin me ngjirje zëri, që nuk kupton haxhin me gjak shumë, që nuk kupton haxhin me sadaka shumë, dhe që nuk kupton haxhin me sjellje të mirë. Ky është haxhi i mirë. Nëse ke për të lexuar Kur'an, bëje mirë.
që do të thot, i pi hakun, lexoje me vëmendje, me përkushtim. Nëse ke për të bërë dhikër, bëje mirë, si më e bë mirë. Mendo kur thu subhanallah, mendo kur thu elhamdulillah, mendo kur thu Allahu Akbar, mendo kur thu astaghfirullah, mendo kur thu la ilaha illallah. Mendoje, përpara se ta shqiptosh. Ky është dhikri i mirë i Allahut, xhallal xhelalu.